tema dhe për njerëzit që i duhet dhe që ndruajnë. Kjo është. Sigur mos të kishë ndohë në aksidenti, a do t'ishe e ndë bashkë me ishë me shorten të tënde, a do t'ishe e me ty? Në gjithë. Keni pas plane? Po. Me kryu familje? Normal. Ne e njerë martohet e njetë, e merë që ato që e danë, e kryon familjen. Nuk o sanë më knasi që me pas minë tënë. E danë halo? Ja, që normal nuk kam qef në ndihmë mirë për, jo vesh për to. Përgjësim familjen e sa në kam qef në ndihmë mirë. Po, aja ka jetën e vetë, fmitë e vetë, i sholat zotë, i apjen me lukë dokatit më ongë për to. Po, si a dojnë të keqë? Ja, absolut, iqë. Jo vesh ase, po edhe në familjet vetën. Ka ndohë që ka ndohë. Vilinda, e ki vikendet e lira, e ke fitua, po nuk e ki këtë drejtë? Jo, e kom fitu vikendin, mas do majtë vjetë më kërra për me dollë. 30 vjetë s'ke dollë, po? Ja, heq kur. Mas do majtë vjetë dhe dollë, Andrej. Që shke ndjenja me dollë për një kërë? Nuk me më ta përshkru së... Me pak fjallë? Me pak fjallë. Ndryshimi matë. A o emocionove, ato të ke... Po. Qa me nove në atë moment? Në atë moment veshë në alë, ja dhe këshyra, thash zëtë, një mamë. Ku kokëm na e ku kokët jo. Sa lajt e jashtë jere në pakët? Dytet. Dytet. Je me përcjele, me sigurit? Ja, pa përcjele. Pa përcjele. Ja, pa përcjele, se ku në fitu ato drejten teme. Drejte ju të është më shpi? Drejte jema është me shku më shpi, mu këthy si një. A shkon qdo vikend tash? Shkoj. Edhe pse tash i ka ndodhë, se ka ndodhë një qfar rasti, mu ka nalë vikendet për një 6 muj. Pse? Ke bo një problem të ta? Ka qenë një qfar problem i aksident, më në qujtë ashtu, kur jim kone edhe unë e hinëm përmës me elonë, më rrej më matutje. Po? Tani këta thanë, jo dushë edhe ti më shkune për vetë mija, ti ndalim vikende, zvikende. Kune nuk e lash njën me dëmtu ma shumë, se që aty që lova dhe unë edhe i nadova. Po, keni të lash e këtu erë pasi? Ka. Sa vetë e në ndovë jë mërë? Katër. A i kaloni?